Vëllezrit Budina janë infektuar me koronavirus, bashkëshortja e Robertit reagon ashpër pasi Rama publikoi lajmin. Pasi kryeministri Rama njoftoi sot se vëllezrit Edmond dhe Robert Budina ishin me koronavirus, ka reaguar menjëherë bashkëshortja e Robertit, e cila e cilësoi deklaratën e kryeministrit të pavërtet, duke kërkuar ndërkohë që ISHP të shkojë t'i bëj testin asaj dhe fëmijëve nëse mendon se i shoqi është pozitiv me koronavirus. Pas publikimit të lajmit nga kryeministri se Robert Budina është me COVID-19, ISHP duhet të vinte urgjentisht në shtëpinë tonë që t'na bënte testin mua dhe fëmijëve urgjent, ka thënë bashkëshortja e Robert Budinës. Ka dalë lajmi që Roberti është me COVID-19, ndërkohë që Berti s'është fare me COVID. Kjo është gënjeshtër. Kanë nxjerr emër dhe mbiemër dhe më kanë stresuar fëmijët, ka vijuar ajo.